Rikthimi të fjasin pak për Vorën, është një bashki interesante, sigurisht pjesë e qarkut të Tiranës. Kandidati i dalë nga primaret i Indrit Hoxha është këtu me ne në studio. Mirëmëngjes zoti Hoxha. Mirëmëngjes. Si shkoi festa një? Se nuk duke keq nga pamjet. 32 vjetori i themelimit të PD-s, po flas. Shko, të marrësh pjesë sot në festat e Partisë Demokratike është shumë e rëndësishme dhe e veçantë. Sepse 32 vite më përpara, Partia Demokratike u krijua për të sjellë pluralizmin, për të sjellë lirinë, për të sjellë demokracinë në vendin tonë. Dhe fatkeqësisht sot, 32 vite më pas, ne nuk kemi një demokraci solide, nuk kemi një liri solide në vendin tonë, por këtu tashmë është instaluar një regjim totalitar i Edi Ramës dhe gjithë shpurës së tij qeveritare. Do të nisëshim nga akuzat e kundërshtarëve. Ka pasur para se të bëshim primarit akuza si kur Berisha ka po ato tre veta, po ato bashkëpunëtor të vjetër, nuk ka një ofertë të re, ndërko shojmë emrat e dalë nga primaret me cilat po ofrohet Partia Demokratike dhe Republikët dhe shojmë emrat e rinjë. Belin të liqë nuk është një emrë i vjetër, ju nuk jeni tipikisht një deputeti konsumuar, apo keni pasur vetëm një mandat deputeti për 6 minuta, shbesoj, sa dhe të reqet. Ndërkohë edhe personat kryesi. Shko, kryesia e Partisë Demokratike ka rreth 4-5 të rinjë të cilët vinë nga radhët e forumit të rinor të Partisë Demokratike. Qa të regon kjo? Kjo të regon këthimin e votës dhe meritokracis në PD. Gjë e cila me leadershipin para ardhës nuk ndodhë, pasi nuk kishte garat brëndshme, njerëzit e mëroheshin, mërëshin, disa ishin anonim që nuk i njifnin as demokratët dhe as strukturat dhe merrin pozicionet kyqe në drejtimin e partisë, dhe një pjesë tjetër ishin të pëlqyerit e kryetarit të cilët kishin pozicionet kyqe në drejtimin e forcës tonë politike. Por, mbas ndryshimeve statutore të kuvendit të 11 vjetorit 2021, Partia Demokratike ka kryer rreth 7 garat brëndshme dhe ka konkluduar me një super standard që janë primaret për herë të parë që i bën një forcë politike në vendin tonë. Okay. Pa diskutim që primaret kanë patur disa defekte të vogla, se nuk mund të pretendojmë që kanë qenë perfeksion, por do të shkojnë drejt perfeksionit në zgjedhjet e ardhshme dhe pa diskutim kanë nxjerrë super, vërtet super kandidat me peshë të madhe politike. Dhe një ndër ta, pa diskutim është edhe kandidati i Tiranës i Partisë Demokratike. Në fakt, ndalemi në një tjetër pikë. Vetë kreu i Partisë Demokratike, zoti Berisha, ka deklaruar përballje deri në largimin e Plotë Ramës nga skena politike. Ka një plan strategjik, zoti Berisha, që ende nuk e ka shfaqur për post protestave që do të nisin datën 11 shkurt në djenin tuaj. Në datë 11 nis revolucioni në Shqipëri. Kemi protest, kemi revolt, kemi mosbindje civile, çdo lloj forme, mjeti dhe mënyre për të larguar Edi Ramën nga posti i kryeministrit, sepse kjo që ka ndodhur me korruptimin e ish drejtorit të kundërat zbulimit në Amerikë, është një gjë e cila jo vetëm cënon sigurinë kombëtare të Shteteve të Bashkuara, por ka dëmtuar jashtëmasi imazhin e Shqipërisë dhe ne nuk mund të lejmë në asnjë lloj mënyre që marrëdhëniet midis dy vendeve tona të cënohen për shkak të një kryet banditi që është në kryet qeverisë. Rikthehemi pak tek Vora dhe sigurisht edhe tek angazhimi juaj si sekretar për diasporën në Partinë Demokratike. Kush është kandidati që keni përballë? Dhe mbi gjitha më rikujtoni pak edhe për kuriozitet, sa kryebashkia kanë kërkim Vora në këtë që zëvendëson njëri tjetër? Kandidati që ne kemi përballë është një dhe vetëm një dhe quhet Edi Rama. Okay. Nuk ka kandidat tjetër në Vorë. Vora, të ashti se disa e mbërë, mund të kënë ndryshur 5, 6, 7, nuk e disa veta e mërojnë. Gjdo 6 muaj, Rama e mërojnë nga një në Vorë, deri sa e ka quar bashki në falimentim, dhe ajo është një bashki që ka shpalur falimentin, dhe asë gjë nuk funksionon në qështja administrative. Vora është ndër bashkit më të pasur, është bashkia dytë ekonomike e vëndit në basë Tiranës, përshka këtë pozitës geografike dhe zonës industriale që ka. Por, ashtu si çdo gjë që Rilindja ka bërë në këto 10 vite që e ka shkatruar, edhe Vorë, pa diskutim, nuk mund të shpëtonte nga shkatrimi i qeverisë dhe i Ramës. Dhe falimenti i bashkisë është bërë për një qëllim shumë thjesht që buxhetin e saj ta marrë qeveria dhe më pas të bëjë pjesë të konsensione PPP-rave dhe të vjedhë ato fonde.
Megjithatë, jeni të shqetësuar disa nga madje edhe gazetarë që kishim dje në studio për sa i takon votimit elektronik, e bën në borse e di që e ka të humbur. Në vlerësimin tuaj, votimi elektronik çfarë është? E para duhet parë siguria e këtij votimi dhe numërimi elektronik. Dhe opozita duhet të ketë çdo lloj garancie që kjo është një çështje që nuk cënohet, sepse ne këtu kemi parë që hakerat rrëzuan gjithë sistemin ton shtetëror dhe cënuan sigurinë ton kombëtare, jo më një numërim elektronik në një bashki caktuar të vendit. Për sa i përket çështjes humbjes, pastaj këtë do ta tregoj vota e 14 majit. Pritshmëritë tuaja si kandidat për bashkinë e Vorës dhe më pas në gjithë territorin? Përveç fitores, dum numra. Vora është bastioni i Partisë Demokratike dhe do t'i rikthehet qytetarëve. Vora nuk e ka fituar Partia Socialiste. Në 2019-ën Vora i është dhuruar Partisë Socialiste nga ish leadershipi i PD-s. Ndërkohë që pritshmëritë tona pa diskutim janë që ne të fitojmë gjithë Shqipërinë, sa do të arrijmë për të marrë të gjitha bashkitë me votë, këtë do ta tregoj 14 maj, por unë jam shumë optimist për një fitore të thellë të Partisë Demokratike dhe gjithë koalicionit opozitar. Le të bëjmë një dallim midis performancës së mazhorancës në qeverisje qendrore dhe në qeverisje lokale. Si do ta vlerësonit ju atë që ka ndodhur në 4 vitet e fundit veçanërisht me qeverisjen? Nuk ka qeverisje vendore. Okay. Këtu ka patur 61 të emëruar, 60, po, 60 të emëruar nga Rama dhe atë që nuk e kishte të emëruar Rama, që ishte bashkia Shkodër, e blokon buxhetin, blokon gjithçka dhe nuk e le që bashkia të bëj punët e saj dhe të shërbejë komunitetit dhe qytetarëve. Këtu ka 60 nënpunës të emëruar nga Edi Rama, të cilët nuk bëjnë asnjë punë, i kanë po të shkosh në përbashkitë e vendit, administrata nuk funksionon, punët vendore nuk funksionojnë, nuk ka projekte, nuk ka plane, nuk ka zhvillim, nuk ka urbanizim. Nuk ka asgjë, ka thjesht disa tendera, koncesione PPP, të cilat abuzohen vjedhën për ditë. Pra aq kohë sa këtu një pasturuesi gjen në shtëpinë e një drejtoreshe 500-600 mijë euro dhe askush nuk u del zot këtyre parave se të kujt janë këto para, imagjinoni se çfarë mund bëhet në këta 60 të emëruarit e Edi Ramës në kryet bashkive të vendit. Pa diskutim që është detyra jonë si Parti Demokratike dhe si opozitë të bëjmë gati çdo lloj dosje me abuzime të këtyre bashkiakëve dhe t'i drejtohemi drejtësisë për të gjykuar. Do shfrytëzoni postën tuaj në PD si sekretar për diasporën për të facilituar rikthimin e vorakëve që do të votojnë? Jo vetëm për vorën, ne po bëjmë një plan konkret me disa bashkitë të tjera të vendit. Kujtojmë gjatë pandemisë se bllokoi Rama votimin e... Pa tjetër, por nuk kemi më në pandemi. Okay. Jemi në kushte normale. Kështu që me rreth 10 bashki të tjera, po organizohemi që cilim një numër të caktuar bashkadetarët tanë për të na votuar me 14 maj, sepse realisht largimi shqiptarve është problemi më i madh kombëtar që ne kemi sot, shpopullimi i vendit. A është një problem i opozitës? Pa diskutim që është pa diskutim që është dhe problemi opozitës. Sepse për hirë zë vërtetës, shko njerëzit ikin se nuk kanë shpresë, dhe një ndër fajet që njerëzit s'kanë shpresë, pa diskutim që është dhe opozita shqiptare. Okay. Dhe ne duhet quajme vërtet një lartësin e duhur, që këtyre njerëzve të japim shpresë dhe besim, që të frenojmë këtë hemoragji që pëndodhë në vëndin tonë, dhe ata që kanë ikur të fillojmë të bindim të rikthehen në vëndin tonë dhe të ndërtojmë këtë vënd si që meritonë. Por mos harrojmë që gjatë këtyre 7 viteve kanë ikur rreth 800.000 shqiptar nga ky vend. Është fatkeqësi shumë e madhe që në 2023-in ne shohim shqiptar që ikin me gomone akoma. Kjo është vërtet një tragjedi shumë e madhe për vendin tonë, e cila duhet dhe do të ndryshojë me një plan konkret dhe me një alternativë konkrete për këtë njerëz. Që kam përshtypjen do të shohim edhe gjatë pa diskutim, do të shohim edhe gjatë fushatës. Keni një mesazh për qytetarët e Vorës, por nga ana tjetër edhe për kundërshtarët hipotetik. Janë kërkim, miq, janë kërkim ish kur bashkiakët e Vorës, por janë kërkim dhe kandidatët e ardhshëm, nuk po i gjej. Akoma nuk e kanë zyrtarizuar. Unë uroj që të zyrtarizohet ky që është në krye të bashkisë, nuk jam bajnë më në tasun e emrin se aty ndryshen gjdo javë, po një nga këta që ka pëse e aty. Një nga këta që ka pëse e... Ka i makon besoj e ka Italijetën, nuk e qëtë. Pa diskutim, po
për qytetarët e Vorës kanë vetëm një mesaj që të jenë optimist që me 15 maj bashkia do të kthehet atyre, do të kthehet qytetarëve, administrata do filloj funksionimin e saj normali dhe shërbimet në bashki do të kthehen në mënyrë normale dhe funksionale, gjë e cila tashmë ka 4 vite që nuk funksionon. Sot po të shkosh në bashkinë e Vorës, nuk të rejsh do të një certifikat sepse nuk funksionon administrata. Madje si media juftoj që të shkoni të bëni investigimet e duhura dhe të shikoni që aty asnjë lloj gjëje nuk funksionon. Ndalojmë pak tek investigimet dhe denoncimet e qytetarëve. Një pjesë e madhe e qytetarëve që telefonojnë nga Vora, të paktën në këtë emision, flasin për një projekt rindërtimi shumë çuditshëm që ka masakruar atë pjesë të vjetër qytetit Vorës, kanë përshtypjen për atë që nuk duket nga rruga, po një më mbrapa. E pare njerë ka një numër shumë të madhë ankimimesh në bashki nga qytetarët për dëmet që u janë shkaktuar nga tërmeti. Në 100 ditëshin tim parë sekretari bashkisë do të ngrejë një komision auditimi që do merret me çdo ankesë të qytetarëve që ne të bëjmë një rivlerësim të drejtë dhe çdo njeri të marri atë dëm që i është shkaktuar dhe që i takon. E dyta, për sa i përket pallateve të rindërtimit, ekspertët e mi juridik po bëjnë gati dosjet, ne do të çojmë në SPAK, sepse abuzimet janë vërtet të frikshme që po bëhen në Vorë. E para një, nuk ka pallate rindërtimi në Vorë. Ka banesa sociale. Dhe kjo është një demagogji që bën Partia Socialiste, duke i mashtruar qytetarët, duke u marrë pronat e tyre dhe duke i thënë që do t'u japim një pronë të re, por të paguani një qera fillimisht për këtë gjë, dhe normalisht ato janë banesa sociale që jepen për qytetarët me qira dhe nuk është pronë. Pronë është kur ti disponon qira. kur ti disponon certifikatën e pronësisë të një prone në emrin tënd, ajo është pronë jote. Nëse ti nuk ke një certifikat pronësie që vërteton që kjo është pronë jote, nuk është pronë jote, është pronë publike. Dhe ky është një mashtrim shumë i madh dhe një abuzim shumë i madh që po bëhet në Vorë. Pa diskutim, edhe për ata biznesmen të cilët dhe oligark të cilët janë pjesë e këtyre rindërtimeve, i bëj thirrje që të stopojmë punimet e tyre me këtë gjithë abuzim që po bëjnë, sepse do përballen me drejtsinë. Kjo është e padiskutueshme. Askush nuk mund vendosi dorë mbi taksat e shqiptarëve dhe qytetarëve të Vorës. Një kuriozitet fundit tani ta mbyllim me nota humori, do transferohen në Vlorë me banesë edhe pse shumë afër me Tiranë? Shikoj, jo në Vlorë, në Vorë. Në Vorë, në Vorë. Unë lapsus freudian këngë. Unë ka kohë që tashmë jam qytetari bashkisë Vorë dhe kam shtëpi në qendër të qytetit, edhe pse aty qendra është bërë një katrahure e vërtet, por mbas datës 14 maj pa diskutim ne do ta ribëjmë totalisht planin urbanistik bashkisë dhe do ta kthejmë Vorën vërtet në një qytet të banueshëm dhe me standarde europiane. Ka vende Vora ku dalësh natyrë, ku klube për gjë? Edhe po s'ka do t'i ndërtojmë. Okay. Ashtu, ky po është premtim për rinin e Vorës. Zoti Hoxha, ju faleminderit për kohën. Faleminderit. Ne do kalojmë në një shkëputje të vogël publicitare, miqtë dashur. Rikthehemi pas pak. Kthehemi pas pak.